Amosi, kapitulli 9. Unë pash Zotin që rrinte më këmb pran altarit dhe tha: Goditi kapitelet, u shkundçin portat dhe coptojnë mbi kokat e tyre. Unë do t'i vras pastaj ata që kanë mbetur me shpatë. Asnjë nga ata që ikin nuk do të mund t'ia dalë mban, dhe asnjë nga ata që ikin nuk do të mund të shpëtojë. Edhe sikur të depërtojnë në Sheol, dora ime do t'i shkëpus që andej. Edhe sikur të ngjiten në qiell, unë do t'i tërheq poshtë që andej. Edhe sikur të fshiheshin në majtë të Karmelit, unë do t'i gjej dhe do t'i marr. Edhe sikur t'i fshiheshin shikimi tim në fund të detit, atje do të urdhëroj gjarprin t'i kafshoj. Edhe sikur të shkonin në robëri para armiqve të tyre, atje do të urdhëroj shpatën t'i vras. Unë do të ngul sytë mi mbi ta për të keqen dhe jo për të mirën. Zoti, Zoti ushtrive, është ai që prek tokën dhe ajo shkrihet, dhe tër banorët e saj mbajnë zi. Ajo ngrihet të tëra si Nili dhe ulet si lumi i Egjiptit. Është ai që ndërton në qiell dhomat e tij të sipërme dhe ka dhënë mbi tokë themelet e kupës së tij qiellore. Ai thërret ujrat e detit dhe i del mbi faqen e dhëut. Emri i tij është Zoti. A nuk jeni për mua si bitë e Tiopasve, o bitë e Izraelit? Thot Zoti. A nuk e nxorra unë Izraelin nga vendi i Egjiptit, Filistek nga Kaftori dhe Sirët nga Kiri? Ja sytë e Zotit, Zotit, janë mbi mbretërinë mëkatare. Do ta shfaros nga faqja e dhëut, por nuk do ta shfaros krejt shtëpinë e Jakobit, thot Zoti. Sepse ja, do të jap urdhrin dhe do ta shosh shtëpinë e Izraelit midis gjithë kombeve, ashtu si shoshet me shoshën, por në tokë nuk do të bjerë as kokra më e vogël e grurit. Tërë mëkatarët e popullit tim do të vdesin nga shpata, ata që thonë, gjëma nuk do të afrohet as ka për të arritur detene. Atë ditë do të ngrej përsëri tabernakullin e Davidit që ka rënë. Do të ndrej shteçarët e tij dhe do të ngrej rënojat e tij dhe do ta rindërtoj si në ditët e lashta, me qëllim që do zotërojnë kusurin e Edomit dhe tërkombet ku i bën thirrje emrit tim, thot Zoti që do ta bëj këtë. Ja, ditët po vijnë, thot Zoti, kur ai që lëron do t'i afrohet atij që korr dhe ai që shtrydh rrushin atij që hedh farën. Atëherë malet do të kollojnë musht, që do të rrjedh poshtë nëpër kodra. Do ta kthej nga robëria popullin tim të Izraelit, dhe ata do të rindërtojnë qytetet e shëtuara dhe do të banojnë në to. Do të mbjellin breshta dhe do të pinë verën e tyre. Do të punojnë kopshtet dhe do të anë frytet e tyre. Unë do t'i mbjell në tokën e tyre dhe nuk do të çrënjosen kurrë nga tokat që kanë dhënë atyre, thot Zoti, Perëndia ynë.